Buxheti i shtetit i detyrohet 24.6 miliard lek biznesit për punët publike të kryera. Ministri i Financave Shkëlqim Cani përmes një konference për shtyp bëri publike rezultatet e auditit deri tanishëm të Deloitte & Touche për faturat e paguara që sipas tij rezultojnë të jenë akumuluar deri më 31 gusht të këtij viti. I gjithë ky proces solli atë që Deloitte identifikoi shifrën 24.6 miliard lek që buxheti i shtetit i detyrohet biznesit edhe njerë të brëndshëm apo dhe të huaj. Kjo shifër ka në pjesën e vetë, nuk do të hyjë në detaje, do kemi kohë për të marrë më në detaje më pas, ka në pjesën e vetë sektor të ndryshëm të ekonomisë, po pjesën dërmuese për djeni e ka pjesa infrastrukturës që zë afërsisht 65% kësaj shume. Përsa i përket shlyerjes së borxhit, Cani u shpreh se nga janari 2014, qeveria do të nisë me shlyerjen e tij, por pagesat nuk do të jenë të menjëhershme ose të gjitha në një dorë. Ministri i Financave ka patur dhe e ka ende dëshirën që të shlyhen të gjithë njëherësh për të mos e bërë me tranche. Kuptohet që kjo nuk është në dorë të Ministrit të Financave, sepse, siç u kam thënë, këto nuk do të shlyhen nga paratë e buxhetit, por këto do të shlyhen me një hua të marrë. Dhe ne jemi në fazën e negocimeve dhe natyrisht synimi ynë edhe njëherë është që ta marrim shumën njëherësh dhe të shlyejmë sa më shpejt që të jetë e mundur. Ministritë e linjës ka nisur tashmë fazën e dytë të procesit, ato të verifikimit të faturave dhe punimeve të kryera në teren. Ndërkohë, Ministria e Financave po zhvillon bisedime me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe me Bankën Botërore për të përfituar një hua me terma të butë, e cila do të shkojë edhe për të shlyer detyrimet ndaj biznesit.